Haide, futem. Ok? Să o futăm, practic ești. Mirë s-o rikthyet. Na, një vez. Pra, dhe për thaja lërë, lërë, Florencës. Se s'ka gjë, na, një vez. Dhe u thyet. Mirë s-o rikthyet program edhe një herë. Të dashur miq, bashkë me Florencën, do gatuajmë tashmë recetën e dytë. Të parë ne kemi vendosur në furë. Për para se të vazhdojmë të dytën, në fakt, unë doja të shikoja pak grafikën e recetës parë, nëse është e mundur, për t'ja përsëritur shikuesve. Ato çfarë kemi bërë në pjesën e parë të gatimit për ditën e sotme. Ne kemi bërë fasulet me vudi dhe për të realizuar këtë recetë ne kemi përdorur praktikisht 500 gram fasule ose gjysmë kile, quajeni si të doni ju. Përveç kësaj, kemi përdorur 4-5 salçiçe vudi, ne përdorëm 5. Kështu që ju përdorni aq sa e keni tavën, aq sa doni vetë të realizoni. Më pas, kemi përdorur një kokrë qep, kemi përdorur një domate, bukë të tiganisur në kubik, është përdorur vaj ullirit, nene gjiku dhe speci djegës. Pra, është në furë tashmë dhe do ja shpjegoj prap kur të mbaroj pjekja, sepse deri në fund kam përshtypjen do të realizohet. E kemi lënë në 200 grad, do ta lëmë për 15 minuta. Tani, kemi një recetë tjetër. Çfarë do bëjmë? Do bëjmë një zupë të thjeshtë me biskota, me qumësh, vezë dhe sipër do ta zbukuroj me fruta. Po, me fruta sipër. Po, me fruta sipër. Okay. Do bëjmë atë tradicionale, në mënyrën tradicionale të bërit të zupit. Po. Edhe kam vendosur qumshin atje të zjejmë, ose kam vendosur shumë? Jo, e ke vendosur... Tek vatra e tjetër. Tek vatra tjetër. Po, okay. Ku e doje, do këtu? Jo, jo. Në rregull është? Lëre atje, s'ka gjë, lëre atje. Okay, atër. Marrë dhe një dy arra, që kur të bësh në mikser, ti edhe është dhe disa arra, Alban. Okay, okay? Pa tjetër. I kam unë arrat, i marrë këtu. Tani do presim që sa të marri i valë qumshi dhe ndërko, unë vezën do të hedhë këtu, të verdhën e vezës. Vetëm të verdhën, no? Vetëm të verdhën, që mos na kryoj në një problem, sepse gjithmonë e bardha kryon probleme. Ok. Zup. Zup të cilin do e silim në një formë pak më ndryshe. Me për letër të lutëm, Alban. Zupa keni përdorë, keni provuar. Të gjithë. Është një ndër recetat më popullore të ëmbëlsirave të thjeshta që realizohen dhe jo shumë të shtrenjta. Dhe për t'ju treguar këtë, keni në ekran në këtë moment edhe grafikën. Do ju nevojitet për zupat me fruta, 2 gota qumësht, duhen 2 vezë ose të vërtat, varet nga masia, se ne përdorim një sishte e madhe. Një seshte duhen biskotat dhe biskotat duhet jenë biskotat savojard. Edhe biskota të tjera, unë do ta bëj me dy shtresa, po. Mora dhe biskota me çokoladë, po. Vetëm ta mbaroj. Arra të ngrira, fruta sipas dëshirës. Po. Kaq duhet, po? Më fal. Po. Po? Mora dy lloj biskotash që ta bëj me dy shtresa, do grim në fillim ato me çokoladë dhe pastaj do marrim këto biskotat, të cilat janë shumë të buta, të mira dhe të thithshme shumë shpejt nga lëngjet. Si sfingjerja. Shko, tani, këto biskota që kemi këtu, ti shtoj arrat unë brënda dhe ti gri bashkë. Po. Të gjitha këto arrat. Jo të gjitha gjysma, se gjysma do bëhen me këto të tjetërën. Okay. Mirë atë. Shtojmë pak arra. Do hedhim dhe një seshte. Zupi, pa një seshte, s'ka kuptim. Zupi pa një seshte s'bëhet. Unë kam marrë një seshte misri të bardhë dhe mund të bëhet dhe me një seshte misri të verdhë. Oke. Okay. E, u bë, speciale. Hive këtu, Alban. Ta. Ja se më është. Hive atje. Jo, edhe një. Por të qënë këshu e unifikuar totalisht, mirë, sepse ajo e mori atë grirjen. Ja, tani është okej. Okay. Keni nga këto biskotat pa fund që mund t'i përdorni? Janë tip waferi. Si me wafer praktikisht. Që t'ja u shpjegoj tamam se s'ja u them dot emrin unë se quhet reklam pastaj dhe pse ti bëj reklam falas askujt. Dhe asgjë jet. Janë ato biskotat ose më saktë waferat e vegjël, ë, që janë të lyer me pak çokoladë sipër, ato përdorni. E di shumë mirë që e dini se çfarë lloj waferi po ju them, se janë shumë komune, gjenden shumë kollaj në market. Ato, i shtoni pak arra, dhe u bësh shtresa e parë.
Me qenë se kemi zgjedhur një tip gote kështu me fund pak të ngusht. Me fron. Po, me fron. Në fillim fare do hedh kremin, edhe që të konsumohet më mirë, edhe pastaj do vazhdoj me shtresat. Ok. Dërkohën po të sjell, afër gotat, si me ndonë? Qumë shivloj. Po të sjell edhe gotat që kemi këtu. Po. Qumë shivloj, unë këtu kam tretur vezën, edhe nisesht. Sa nisesht? Me qumshin të pangrohur është këtu. Ky është i pangrohur? Po. A ti është ngrohur? Po, po. Nisështë sa i hodhëm? I hodha 4 lugë. 4 lugë nisështë. Po. Jo, jam kurioz edhe për vetë, se për shumë dhe zupa nuk kam bërë asnjëherë. Shiko, sot, pas ke dy recita që nuk kam bërë asnjëherë. Ja, tani do t'a edhe vëshabash dhe nuk do t'a ndërpresat të... Mos e të prit iqë. Procesin e... E vlimit, edhe të lidhjes. Edhe të razimin. Po. Sepse duhet të shikoj se në qofë se nuk... Në bëhet ashtu si që duhet, mund të ndërpres qumshin. Oke. Ose do të ashtoj, po unë më mirë më pëlqen që të ndërpres, në qofë se trashet më te përse që duhet. Më shumë se që duhet. Pra ndaj dhe bëhet në këlloj forme që të ketë në kontrol, të kemi në kontrol masën për të gatuar. Një moment të lejosh këtë, po, do me thënë të qëndroj këshu për njërësh në gjithë në fund. Ashtu, pra ne duhet të razuar që gjithë kohës, e vërtet. Kjo është një sekret i vodkën. Si puna trahanas. Po trahanas, do bëjmë në indit? Të bëjmë, pëse mos të bëjmë, po të ta bëjmë. Êshtë thjesht fara. Êshtë thjesht fara, ja, po do gjimë në mënyrë interesante për ta për trahanas. Po, pa tjetër. Do ta bëjmë arra. Trahana me arra. Po. Trahanaja është një produkt i cili përdoret, është përdorë për vite, e vite, mos të më shekuj, për të ngrën, sidomos për mëngjesin, për të ngrohur barkun. Edhe në shtëpi unë e kam përdorë, me ti me bi, ja kam dhënë ti me bi trahanan, ndonë se, më duhet të them, që ne nga veriu trahanan nuk e përdorim. Është një produkt ekskluziv i jugut Shqipëris, Shqipëri e mesme dhe jugu, po jugu më së shumëti, në veri trahanaja nuk njihet. Dhe, kemi ca produkte tjera pasaj, kemi ca kombinimet tjera. Një dit tjetër do bëjmë bukvale. Bukvale që është? Po, bukvale, buk, me djatë, me vaj liri dhe kri pas gjithë tjetër. Aqë? Po. Ka që tjesht? Ka që. Jo, t'ja kujtojnë, sepse ne ashtu jemi rritur. Në vërtet, e vërtet. Po. E bëndim dhe me kripe, bëndim dhe me sheqerë, të t'i ganisur, sheqerin me ujë, pastaj hedhim bukën, avash-avash, dërsa të thekrohet, ajo është speciale. Jo, nëse e marim shtu pastaj përbojmë dhe fetën e bukës me sheqerë me ujë t'lagur, edhe mjë përbëtë, që kemi pasëmër, ku kemi qënë të vejgjën, ne. Po, pse jo? Kemi qënë njërës të varfër, të gjithë shqiptarët kanë qënë të varfër, dhe që bënim? Tani këta e kam për gjitha ta brezin e... Dijon, nga varfëria ka dhe shie që nuk hikin gjatë gjithë jetës alba. Moj, nuk e konceptojnë njërë. Po, mos të konceptojnë. Ta të rritë e sot shumë. Leta hajnë ashu patatina. Buk me sheqer, ju betohem, buk me sheqer, dhe ishim shumë të ndërruar nëse kishim sheqer, me uj, ata që ishim të kamur, kishim pak vaj, dhe hidhin vaj sipër, dhe ishte një vakt shumë i mirë. Dhe ishëm dhe shumë, kjo bë, shisi u bë? Po, u lidhë e gjitha, u trash, ashtu si që duhet. U bë speciale. Shumë e dhe kur të ftohet, a e do në pikset akoma. Shumë vërtet. Tani, ato i bluaj, ta merë bluaj dhe një kërë biskota si këto bashkë me arra. Ok, do t'i bluaj, ma? Po, do t'i bluaj. Ti marë, kemi më shumë? Po. Se jo? Helbete. Sabojardi, ju e dini, në shumë e thjeshtë për t'u... Bëhet tiramisuja. Po, po, po. Ashtë një ndër biskotat më komune, më të famshme për ëmbëlsira, të më thënë. Bëhet tiramisu, butimi gjuë, gjitha. Të gjitha arat t'i hedhë? Po, hidhë i ta një skagjë se marim të tjera. Po, mi. Problemi është, ja, e dija që të ndodhë të kjo. Që janë shumë ngusht aty dhe unë do heq një nga ta. Po, fute shumë ti në fakt. Po, është, më jep një kështu, të marrë një kështu, prit të marrë një kështu nga këto, këtu. Më falë Florenca, vetëm një sekundë të lutëm. Që,
ti ndihmoj pak. Ja, ose madje po e heq këtë fare dhe e ha un, sepse mos ta hasë sojardhje shumë mirë. Mhm. Ndërkohë që unë i thyej pak për të ndihmuar mikserin, dhe asgjë më shumë. Shikoni pak edhe pjesën e recetës. Ja i thyeva. Është punë e vështirë ajo, Alba. Po, mund ta kishim vendosur te mikseri tjetër, në fakt, po sepse na duket i vogël ky dhe mendoj se duket praktik, po pra praktik. Ja, ja, gjithë. Marrun do ju blua juve, ta dini. Nuk keq dorë. Ja. Mos kërce. Ka qishte? Speciale ke bërë, speciale. Bukur shumë. E do kështu? I dhe tek ajo. Tek filxhani. I dhe tek filxhani jën ti. Urdhëra. Faleminderit, Alban. Të lutem. E ke bërë speciale. Të mos harrojmë disa gjëra, me që jemi këtu. Që ne produkte të gjitha i marim nga ferma jon .al, të gjitha, shumicën për tyre, sepse ka dhe gjërat cilat nuk bëhen në Shqipëri, ata mundohen t'i kene dhe këto. Që për i hedhë ndërko? Një shurup. Shurupi, oke, okay. Shumicën si dhe au themi vetëm pas pak, për dua që të rikujtoj që të gjitha produktet ne i marim të ferma jon .al, ma në të një kliku, e shikoni faqen e ty rezultare, klikoni në ikonat që ju dëshironi, pra produktin që ju dëshironi, dhe ju vin në shtëpi tuaja pa u lodhur fare. Ndërko, ja u kam thënë dhe nuk kresht asë njerë së përsëriturit që elektroshtëpiaket që ne përdorim këtu në studio dhe që du t'i përdorim edhe ju në fakt dhe du t'i bëni blerit të zgjuara, i kemi marrë të kuka.al. Një letër pak, Alban, të pastroj pak. Po. Kuka.al është portali të cilin... Portal, fjallë... Se ndo njëherë kjo fjalla portal ka dhe konotacion negativ. Në fakt është një web shumë interesant, i cili ka të shfaqur në të gjitha elektroshtëpiakët që ju ju nevojiten. Kështu që me një klik të kuka.al, keni mundësi të zgjidhni elektroshtëpiaket tuaja të preferuara. Ndihmësit tuaj, se një shtëpi është e bukur dhe e lumtur, kur ke ndihmës të mirë. Dhe kuka.al ja u mundëson këtë gjë. Tani. Mbarua me shtresat. Dhe tani, Alban, do të hedhim frutat sipër. Nuk e di si duken këto, si të duken ty. Shumë, shumë bukur. Fasulet sipër vazhdojnë procesi? Fasulet po vazhdojnë shumë bukur, shumë mirë. Okej. Ndërko, kjo biskota sabojarët më dha e tje, si gjithmonë. E kam shpëtimtarin në studio, është Lajthiza. Ky uj këtu, i cili na shpëton nga etja dhe na bën të pim uj të shëndetshëm, sepse... Uji është jetë, duhet jetë i pastruar, i filtruar, por me kriprat mineralet, mos jetë uji i vdekur. Dhe Lajthiza ja u mundëson që ju të pini, të konsumoni ujin e duhur për trupin ton, duke qenë se trupi ynë është me shumicë dërmuese në përmbajtje uji, dhe uji është shumë i rëndësishëm. Okej, okay. Sa është ora e 52, shumë mirë, kemi edhe pak minuta ko. Po. Ja, sa e mbarua me. Jo, jo, jemi shumë okej, okay. Jemi shumë mirë. Jemi mirë. Se shiko, ky procesi kur i ketë gjitha gati, këto bëhen gjitha shpejt, apo... Tjetër. Vetëm që unë dua që ta pastroj pak këtë këtu. Po. Jo, të... Po jo, do mbushet me fruta, nuk do mi pastroj, pastroj. Pastroj, Alba. Po jo, ta pastroj se... Ta pastroj. Po pastroj. Po pse mos ta pastroj? Po pastroj. Ai sa mund pastrohet, se mund edhe ta bëjmë pjesë. Jo, jo. Jo, jo, se po çaka. Ja, pastrua. Edhe kjo, edhe kjo, dhe shumë bukur. Tani, pastrojmë pak edhe pjesën tjetër.
Ja do t'i hedhim këto fruta të shjetra. Voilà. Tani shtojmë frutat. Po. Se kjo është e veçanta e zupit të cilin ne po e sjellim sot. Në vëmendjen tuaj. Fruta i hedh çfarë të duash. Po po. Varet ce keni qef, ce keni dëshirë, varet se çfarë ju pëlqen, varet se ce keni edhe në shtëpi, pse jo xhana. Kështu që kjo çfarë është? Kjo është një lloj kumbulle e shartuar me moll. Kumbull dhe moll. Po, është një kumbull e shartuar me moll. Okej. Okay. Se kisha dëgjuar. Un tani do t'i hedh nga i shurupi, po? Edhe këtyre sipër, edhe kam mbaruar. Dhe gjithçka ka përfunduar. Ky shurupi është me fruta, a? Po, po, o, sa e mirë. E ke qarë. Ja po prit. Ja po prit. Ja po të i pastrojmë. Pa tjetër. Ja po të duke të bukur, se të sjellë edhe tavën. Do bëjmë edhe edhe çfarë? Një paraqitje tjetër, një ditë tjetër. Që kam përgatitur një dy punime të bukura. Punime të bukura që ti servirim sa më bukur, se mos ti mësojmë vetëm jo ti mësoj, ti kujtojmë marrë punime nga këto. Sipas ke bërë prapë përpara se tjetër apo çaja mëngjesit. Të re. Të re fare, fringo. Po, po. S'të pushojnë duart, ë? Po, çat bëj. Domethën këtu punon, shkon shtëpi prap punon, bën artin e vet, bën artin e vet në kulinari këtu. Brezi juaj nuk ka pushim, domethën. Tani unë do sjell tavën, e cila mbase, ndonë që mua po më duket shumë mirë, me thonë drejton. Dele? Ha? Jo, mirësht. Mirësht. Mirësht, shumë mirësht. Yll fare. Ua. Zhgati Alban, speciale. Super. Tani do më ndonë të ndjet. E mbandot. E bëj, e bëj. Ja, të kështë. Fasulet, pra tava praktikisht, ja të largoj pak këto që të duket bukur, me vudi dhe me fasule. Pa diskutim, falenderojmë si gjithmonë, si çdo ditë, vudin, sponsorin ton general, pa të cilin, me thënë të drejtën, do ishte pak e vështirë për të realizuar këtë emision. Dhe përveç se falenderojmë për mbështetjen që na jep në program, falenderojmë edhe për produktet që sjell. Sepse është një produkt që mund ta konsumojmë lehtësisht dhe serbes, si thot populli, me sy mbyllur. Duhet besuar, sa më shumë kompani të tilla që ju besojmë me sy mbyllur të kemi, aq më mirë do jetë për sa i përket pjesës së kulinarisë. Kështu që faleminderit për mbështetjen që na jepni. Florenca, të lumshin duart. Faleminderit. Shumë i kënaqur sot me të dyja recetat. Realisht janë një propozim shumë i mirë për drekën tuaj. Përpara se ta mbylli, ju rikujtoj gjithmonë që recetat nga Florenca ju keni mundësinë t'i ndiqni në kanalin tonë në YouTube, ABC-ja e mëngjesit. Gjejeni, është shumë e thjeshtë dhe aty janë të shfaqura të gjitha recetat e Florencës në këtë studio. Pa diskutim keni mundësi të shikoni fotot e realizimit edhe në faqen tonë në Instagram ABC-ja e mëngjesit. Mundohemi të sjellim shije dhe ja dalim, pse jo. Alternativa shumë të mira për drekën tuaj. Do shihemi prapë nesër? Po. Ç'do bëjmë nesër? Apo jo, le, mos e thuaj. Mirë. Më mirë, jo. E themi nesër, efekti surprizë. Shihemi nesër, faleminderit. Faleminderit juve.